Në Maqedoninë e Veriut ka pothuajse 41 fëmijë, rreth 61% e fëmijëve të moshës parashkollore, prej 3 deri në 6 vjeç, nuk e ndjekin arsimin parashkollor. Qeveria u përkushtua në reformat për përmirësim të qasjes dhe cilësisë së arsimit parashkollor. Kjo thuhet në raportin e ri global të UNICEF-it, ku theksohet se 176 milion fëmijë në botë të moshës parashkollore nuk e ndjekin arsimin parashkollor. UNICEF-u bën thirrje qeverive nga e gjithë bota të rrisin investime që të sigurojnë fillim më të mirë në jetë për çdo fëmijë. Në raport citohet se është e domosdoshme të jepet prioritet arsimit cilësor në fëmirinë e hershme. Raporti i parë global për arsimin parashkollor të UNICEF-it zbulon se fëmijët të cilët kanë ndjekur së paku një vit arsim parashkollor kanë shanse më të mëdha të zhvillojnë aftësitë për mendim kritik, të cilët u nevojiten për të arritur në shkollë. Më e vogël është besueshmëria ta përsërisin klasën ose ta braktisin arsimin. Ndërsa me atë kur të rriten kanë aftësi më të mëdha të kontribojnë ndaj shoqërive dhe ekonomive prosperitare. UNICEF e përkra qeverinë e Maqedonisë së Veriut të arrisë përfshirje në arsimin cilësor parashkollor përmes hapjes së qendrave të reja për zhvillim të hershëm fëmijëror dhe përkrahje të përmirësuar në mësim. Kjo përfshin përkrahje për zhvillim të kompetencave profesionale të mësimdhënësve në arsimin parashkollor, përgatitje e platformës nacionale për përkrahje të mësimdhënësve dhe qasje deri te resurset për nxitje të zhvillimit të fëmijëve. Si dhe vendosje të programit nacional për zhvillim social dhe emotiv të fëmijët e moshës parashkollore, e cila do të ndihmojë që fëmijët të fitojnë bazë të fuqishme emotive dhe kapacitet më të mirë të ballafaqohen me interaksionet e përditshme sociale më vonë në jetë, citohet në raportin e UNICEF-it. Në raportin global, UNICEF-u bën thirrje qeverive ta lidhin rritjen e përfshirjes me përmirësim të cilësisë së arsimit parashkollor.